Banorët e fshatit Prelezim Haxherve kanë vendosur që të bëhen bajraktar të energjisë diellore. Adnan Rekaj, njëri nga ideatorët e projektit të fshatit për prodhim të energjisë elektrike përmes paneleve solare, tregon se këtë ide e quan përpara mërgjimtarët e Prelezit me përvojë në këtë lëmi. Ni shumë gjithsej që shkojnë mbi 80.000 euro, që janë donacion të mërgatës, të banorëve, të bizneseve. Lini që hajtë shkojmë një hap tutje, të aprovojmë energjinë i përtrishme. Mënyra se si punon kjo sistem, pe studimit që janë bo, pe studenta vë këtu në fshat, ishte se me rrezë dhe djelit, kryo taj aspekti përmes fotoneve, ku kryo në këta e quinë levizjet currents të atomeve, që kryo në energji. Një diçka e tilë në Kosovë është shumë e lavërdeshme, po të parasysh që Kosova gëzon mbi 280 dit me djelë, edhe një mesatore pe ofër 6 orë në ditë me diell. Rekaj tregon se ka edhe subvencion nga Bashkimi Evropian për ata që duan të kalojnë nga energjia elektrike klasike në atë të ripërtreshme. Banorve të Prelezit u është gjetur edhe zgjidhja e investimit. Tash ne si fshat po synojna me vazhdu me dy mostra, pas kësoj me vazhdu me nivel gjerë. Me kosto direkt pe produsit, pa profit, krejt për qëllime bamirëse edhe për qëllime me stimulu dhe me promovu energjinë e përtrishme sa ma shumë këtë fshat. Kosteja për një sistem t'il set, duke t'je dykun nër 4.000 euro, shumë e cila në bazë donave që i kemi mune mu këthy kjo investim për 4 vite, edhe mund t'bat me këste mujore, me zero interes për bankave. Këto këste mujore, mendojmë se do t'jen ma pak se faturimi mujore i rrimës që bat, që do t'jet teknikisht dhe logikisht e lavërdishme për sesilin familial me aplikuni që atim edhe së familjet apo individet që duan ta adaptojnë këtë sistem, duan të idhon prioritet fshatit ton, komunitetit ton, që të vazhdon të priji me qenërit shembol për gjithë fshatrat tjerë në rajon. Si pas regulatorit të energjisë elektrike, në qytetin e Ferizajt është një familje e cila aktualisht prodhon energji elektrike vetanake, teksa në gjithë Kosovën janë 34 familje dhe 44 biznese.